Përshëndetje, përshëndetje dashur miq dhe mirë se erdhët në studion e emisionit Pagjurmë. Jemi live këtu në Report TV, ku ditën e sotme do ta nisim me historinë e një të riu nga Tepelena, i cili figuron i humbur për familjen e tij që prej datës 8 prill të këtij viti, dashur miq, dhe bëhet fjalë për Elton Çelën nga Tepelena, i cili ka humbur çdo lloj kontakti me familjen nga Bari i Italisë e theksoi në datën 8 prill. Jeni duke parë pasaportën televizive të Elton Çelës, një denoncim që është bërë disa ditë pas humbjes së tij edhe në studion e emisionit Pajgjurëm, por ka zhvillime me historinë e këtij të riut, pasi është gjetur nga policia italiane në Bari, por fatkeqësisht deri në momentin që flasin familja nuk ka asnjë kontakt. Unë do të lidhem sot me babain e tij, me zotin Besim Çela, për të mësuar më shumë informacione, por fillimisht për gjithë ata që nuk e njohin historinë e të riut nga Tepelena, 39 vjeçari Elton Çela, ne do ndjekim një material për të mësuar se si ai ka humbur kontaktet me familjen dhe rikthehemi në studio. Tridhjetënënvjeçari Elton Çela rezulton i humbur për familjarët që prej datës 8 prill të këtij viti, në një lidhje direkte nga Italia, pas ditën e datës 25 prill, motra Eltonit, Alida Çela, denoncoi live në program zhdukjen e vëllait të saj nga Bari i Italisë. Motra e të humburit tregoi se 39-vjeçari, datën e 8 prillit, do të kthehej nga Gjenova e Italisë në Shqipëri për të takuar prindërit pas 2 vitesh në emigrim. Sa po 39-vjeçari kishte mbërritur në portin e Barit për të marrë tragetin e kthimit në ADHD, ai kishte refuzuar të hipte në bord, që pra asaj dite, familjarët nuk kanë pasur asnjë kontakt me Elton Çelën, ndërsa telefoni i tij rezulton i fikur. Në 8 prill e kemi nisur vetë që kthej, e kemi hipur në autobus me qëllimin që do shkonte në Shqipëri te prindrit. Deri në Bari kemi qenë në kontakt me vllajin deri në momentin që telefonin e kishte të ndezur. Pastaj kemi komunikuar me shoferin e autobusit, sepse vllai refuzonte që të ikte, nuk donte që të hiqte në traget. Familja bëi një denoncim në policinë italiane dhe në datën 18 prill, ata arrin ta lokalizojnë në portin e Barit. 39-vjeçari kishte refuzuar të fliste me familjen dhe të kthehej nga dhe. Po? Pas 10 ditësh, policia italiane kishte gjetur vllajin pa aty afër portit, kishte refuzuar që të fliste në telefon me ne, dhe kishte refuzuar që të kthehej për në Shqipëri. E motra dha detajet të tjera, duke treguar se i vëllai ishte në një gjendje të rëndë psikologjike dhe trajtohej në shtetin italian, ndërkohë që tregoi se ishte në merak për të dhe e gjithë familja po ashtu kanë nisur kërkimet e tyre në terren. Kjo është historia Elton Çelës, dashur miq, 39-vjeçari, i cili ka humbur kontaktet me familjen përpara disa muajve. Motra e tij në lidhje live nga Italia ka folur për studion e emisionit Pagjurmë, ku ka treguar se vllai i saj kohët e fundit kishte shfaqur probleme të shëndetit mendor dhe kjo mund të jetë një ndër arsyet kryesore padyshim që ai është dukur dhe ka humbur kontaktet. Eltoni kishte prerë biletën për të ardhur në Shqipëri, por në fakt ai ka mbritur në Bari dhe nuk ka hipur në traget për të dëtuar drejt Durrësit, por ka humbur në qytetin e Barit dhe aty janë gjurmët e fundit. Janë bërë shumë kërkime nga policia italiane, por përpara se të ishim këtë transmetim, ne kemi mësuar nga babai i tij se policia italiane ka mundur dot ta gjejë në Bari të riun, por e ka lënë më pas të lirë. Ne nuk e dimë se si është shëndeti i tij dhe në çfarë gjendje ndodhet Elton Çela. Do të kemi në këtë moment në një lidhje telefonike zotin Besim Çela, babain e 39-vjeçarit dhe përshëndes. Zoti Besim, përshëndetje. Përshëndetje, shumë mirë. Të falenderoj që të kam në këtë lidhje telefonike dhe mësuam se djali juaj ishte gjetur nga policia italiane, konkretisht në qytetin e Barit. Po prapë rezulton një humbur për mua, nuk e di, nuk e gjetën dot prapë, e rishe e lishuan ata. Atëherë, kur ka ndodhur kjo ngjarje? Mund të na shpjegosh përpara sa ditëve policia italiane ka arritur ta gjejë djalin tuaj në Barit i Italisë, edhe pse ju kishit bërë një denoncim për humbjen e tij? Jo, do të shqaroj. Djali iku në Gjenova, ishte atje dhe vajza, punonte, dhe ishte me probleme shëndetësore, sepse i bete një gjithë për muaj që e mbante që e qëtonte. Pra, djali ka pasur probleme, e qartë? Po, në marë shëndetësore, dhe pra nojtë një këtë dhe gjithë për nuk e bënë, sepse shua e fiksua, nuk e di. Po? Iku me mori mua telefon do vinë në shtëpi. E nëjse, mirë, thashë, do darën të presë në Durrës ose në Vlorë, ku të më thua shti.
Djali erdhi në bari edhe prit autobusit edhe qëndroi atje. I tha shoferi, a ke sotë për biletë, çfarë do bësh tu? Jo, jo, ikti se do vi me një autobus tjetër. Kështu i tha. Pra, djali ka refuzuar të vazhdoj udhëtimin dhe pse kishte prerë një bilet për të ardhur në Shqipëri, ai nuk ka ikur në tragedin bari Durrës. Jo, qëndroi atje ngjeti. Se erri më ndja nuk e di. Edhe ngjeti atje, prit në spëjt, përvajtë 3 muaj, pa mdres, pa berë, pa shumë niko, unë t'i fare. Dhe më pas, telefoni ti rezultoj fikur, dhe kështu djali juaj humbi kontaktet me ju, e qartë, zoti Besim, por vajza juaj në Itali me njerë bërë një denoncim në policinë italiane, ndërko policia italiane ka arritur të gjej djalin tuaj. Po, kjo pun ka 4 ditë, 5 ditë. 4 ditë, për para 4 ditëve, që i bje të ejnëte në kaluar, po? E kapën atia ta me një lokal, bare që a qëtë atia, edhe e kishin marë edhe eme, nga kishë tërguar, të ajska ati gjedë indepiteti, pashaportës. Pashaportën e ka flako, e gjedi policia e ka dozva në Kosovën tonë, në bari. Por, në momenti që policia italiane e ka gjithur për para 4-5 ditve që i bje o të ejnëte në o të premte në kaluar, nuk ka njoftuar vajzat që të shkonin? Njoftoj. Por, ata rruptuan për në atë vajtë në gjesa në tjere, i tha policisë ku është, po ne e lishuan. Po pëse e lishuan? Po e lishuan në aqë, në bajtë. Se kanë të regullat, ta nuk e dimë, se po zbere faj nuk do të lirë njeri. Ndërko, kishin mësuar vajzat për vlajnë e tyre nga policia italiane si ishte i gjëndja e ti, pra i ka flakur pasaportën, telefoni, nuk ka asë një lojmjeti identifikimi me vete, nuk ka asë gjë. Si ka qënë gjëndja e ti? Qëfar ka thonë policia italiane? Policia italiane ka thënë që aji ishë një njeri bërë si jetë, pa rojtur, pa qetur, pa mavrituar. Edhe e pjetën, qërë bënë të, në përkërkojnë a i pon të shqemë, u kishtë e thënë atyre. Edhe njoftuam me njerëz, a unë nisëm të natën dy vendote, një burat e vajzave. Po? Edhe djali vajzës madhe, 3 veta vajzën, me makinë tyre. E qartë. Vajzën Saba arrit në atje, përët në policinë, ku është, ku sështë, e qëmë ta i nuk e kemi në këto. Po ku ishte, ku sështë, vajzën brita të atër ditën, nuk e gjithë ndo. Pra, policia italiane e ka dhënë dhe lokacionin se ku e kanë gjetur djalin tuaj, ndërkohë që vajzat kanë bërë kërkime, për fatkesisht, dhe i në këtë momente që flasim, nuk është gjetur djali juaj. Jo, kanë bërruar dhe një ka iku, nuk e di. Mënyra se si ju e përshkrua, zoti Besim, në basë fjalve që kështë dhënë policia italiane, ti e përshtypi që a i bën jetën e një ndacaku, pra, gjëndja e ti e shëndetit mendor nuk mund tjetë fort të mirë. Po, jështë nuk është një papjetë që bënë është, ose unë isë për shpje dhe ndëja tjesë, që që punë? Unë isë për të arë në shpje në familje të tu, pritë s'ka, ue, ngeli. Vajti, më për para, ku ngeli atje, vajti vëllaj imë, se unë jam isë morë. E di, ne kemi folur bashkë, pranda jemi bashkë në këtë lidje telefonike, sepse ju nuk keni mundësin të vini në studio për shkak të problemeve që keni me shëndetin dhe unë e mirë kuptoj këtë gjë. Da jemi këtë mesditë në këtë lidje telefonike me shpresën që mund të marim dhe një lajmë dhe informacion për djalin tuaj nga emigrantët që ndodhe në barit i Italisë. Të falmeroj o djeta për ku lajën që me jetë. Nuk e di. Po mbushën 3 muaj a vashavash. 3 muaj për e ka kaluar bile. Edhe ata policia i kishit them atyre vendurëve të mi, që bini një dokument një shëmbetë në mjeku atje ku banon dhe që në Gjenova. Po? Edhe ta ja paraqisim në doktorit tu edhe ta kapim edhe ta kurojnë. E qartë, pra duhet... Një rekomandim dhe themi i mjeku që e ka ndjekur në Gjenova për treguar që a i ka probleme shëndetit mendor, t'i dorëzohet policisë italiane, konkretisht në bari, aty ku mund të ndodhet aktualisht i riu, djali juaj Elton Çela, që ata më pas të ndalojnë dhe të njoftojnë familjarët. Ne urojmë dhe shpresojmë, zoti Besim, që të gjende sa më shpejt
Eltoni, sepse gjendja e tij nuk është fort e mirë, ajo është shëndetin mendor, ne nuk e dimë në çfarë situate mund të ndodhet ai, mund të jetë në situatë rrugë dhe padyshim që ka nevojë për ndihmë. Por për shkak të problemeve nuk mund të jetë i ndërgjeshëm, nuk mund të jetë i ndërgjeshëm për veprimet që bën. Kjo është e kuptueshme. Patjetër. Patjetër. Tash ajo vajza ime e madhe atje do vej atje tek doktori ku ka qenë ai që e kishin në katel. Po. Edhe do bëj ato ripërsëritje të dokumentave të kartelave, çfarë ato. E qartë. Edhe do t'ja dërgoj policisë italiane, ata pasaj kanë drejtë amërthe të t'i thonë haqë do të shërojnë. E qartë, ku më pas të kthehet në Shqipëri për t'u mjekuar djali juaj, por regjia vazhdimisht po jep fotot e 39 vjeçarit Elton Çela dhe unë dua t'i bëj një thirrje në këtë moment e gjithë shqiptarëve që jetojnë në barit të Italisë që mund ta ndeshin në rrugë Elton Çelën, të 39 vjeçar shqiptar, i cili ka probleme shëndetit mendor dhe ka humbur çdo lloj kontakti me familjen që prej datës së 9 prill të dashur miq, mund të jetë në situatë rrugë, ka nevojë për ndihmën e çdo kujt shqiptari që mund ta shikojë, pasi babai, nëna, motrat janë vendosur në kërkim, po bëjnë kërkime për ta rikthyer në Shqipëri. Vetëm përpara 4-5 ditëve babai i tij Besimi na tregoi në këtë lidhje telefonike se është kapur, është ndaluar fillimisht nga policia italiane në Bari, ai ka treguar emrin, është identifikuar nga policia edhe pse kishte marrë një denoncim kjo e fundit, e ka lënë të lirë dhe vetëm thjesht ka njoftuar familjen. Ne sot kemi nevojë për ndihmën tuaj që këtë 39 vjeçar me emrin Elton Çela ta rikthejmë sa më shpejt pranë familjes, pasi e theksoi për shkak të problemeve shëndetit mendor që kishte shfaqur kohët e fundit, ai është në situatë rruge dhe gjurmët e fundit janë në barit të Italisë. Zoti Besim. Urdo. Besoj që edhe ju e keni një mesazh për gjithë shqiptarët që jetojnë në Bari, ata që mund ta shikojnë djalin tuaj dhe mund të na ndihmojnë për ta rikthyer sa më shpejt në Tepelen. Falenderoj edhe ta. Jemi shumë të shqetësuar. Dhe ju besoj. Mendimi tuaja mund të bëhet diçka, mendoj unë. Edhe ju vetë pa që sukses që bëhen misionit i jepni, të falenderoj. Unë uroj dhe shpresojmë të marrim lajme dhe informacione dhe uroj që policia në Bari ta gjej sërisht Eltonin, ku ai të rikthehet më pas në Shqipëri. Ne do mbetemi bashkë në kontakt me shpresën që do na vinë ndonjë lajm dhe informacion për djalin tuaj, zoti Besim. Faleminderit. Të falenderoj dhe të përshëndes. Edhe njëherë do nxjerrin pasaportën e Elton Çelës, 39 vjeçari nga Tepelena dashumiq, i cili ka humbur çdo kontakti me familjen në datën 8 prill, mbushën afërsisht 3 muaj që ky ri nga Tepelena ndodhet në një situatë rruge në barit të Italisë. Ndaj kemi nevojë për ndihmën tuaj, nëse shikoni, mos hezitoni të kontaktoni në numrat tanë të telefonit, unë vazhdimisht jap kontaktet tona. Ne kemi dy numra në dispozicion, një numër fiks dhe numër celular që ndodhet poshtë ekranit tuaj, por mund ta shkruani edhe në faqen tonë të Facebookut Pa Gjurmë Report TV. Nga historia e Elton Çelës, nga ky i ri nga Tepelena, do të kaloj në një tjetër djalë të ri, i cili dha i ka humbur kontaktet me familjen vetëm përpara disa ditëve. Nga Korça, bëhet fjalë për Ergus Ibrahimaj, dashumish, 26 vjeçari, që ka shkëputur çdo kontakti me familjen në 3 qershor të këtij viti, vetëm përpara disa ditëve nga Parisi, nga Franca, dhe nuk dije se çfarë ka ndodhur me fatin e tij. Regjia na ka ndihmuar me të dhënat dhe me foton që familja na ka vënë në dispozicion. Ky është Ergus Ibrahimaj, i cili ishte larguar drejt Francës për një jetë më të mirë. Në fakt ai jetonte me vllajin e tij në Paris, ka dalë nga shtëpia paraditën e 3 qershorit dhe nuk është kthyer më, telefoni i tij rezulton i fikur, vllai është vendosur në kërkim, ka bërë denoncim në polici në Paris, por fatkesisht nuk ka gjetur asnjë gjurmë të Ergusit. Çfarë dyshon familja? Ne do ndjekim një material, një sketë të shkurtër që ja kemi kushtuar këtij të riu nga Korça që ka humbur në Paris dhe rikthehemi në studio. Personi që shihni në foto rezulton i humbur që prej datës 3 qershor të këtij viti, 26 vjeçari nga Korça, Ergus Ibrahimaj, emigroi në shtetin francez për të punuar para 8 muajsh. Ai u zhvendos në Paris së bashku me vëllain e tij më të vogël, Amarildo.
Rreth orës 12 të datës 3 qershor, Erguzi doli nga shtëpia si gjithë ditët e tjera, teksa orët po kalonin, ai nuk u kthye në shtëpia të mbrëmje. Vëllai i shqetësuar u përpoi ta merrte në telefon, por askush nuk u përgjigj nga ana tjetër. Amarildo me një telefonat nga një numër anonim që fliste frëngjisht, teksa ai rriti të kuptonte vetëm vëllai i jot madha numrin e telefonit dhe ndodhet këtu. Një ditë më pas, telefoni i Ergusit rezulton i fikur. I alarmuar vëllai nisi me një herë kërkimet në teren, në kryq qytetin francez, teksa pyet edhe shokët e afërt të Ergusit. Askush nga ta nuk kishte informacion për 26 vjeçarin. Teksa kanë kaluar pothuajse një muaj që nga shkëputja e kontakteve me Ergusin, familja nuk ka asnjë të dhënë se çfarë ka ndodhur me të. Ata janë në merak për 26 vjeçarin, dhe çdo ditë që kalon, janë me sy nga telefoni në pritje të një përgjigje. Mirë, do ke motrën Stefanien për ta pyetur në këtë moment që ka humbur zhvillim kontakti me të vllain. Stefania, përshëndetje. Përshëndetje. Fatkeqësisht për datën 3 qershor ke humbur zhvillim kontakti me vllain nga Parisi. Po. Por çfarë ka ndodhur? Si keni humbur kontaktet? Thjesht në datën 3 qershor ai ka dalë që nga shtëpia, ka dalë për një kafe, aty më duket se ka kapur policia. Dhe që atë ditë nuk kemi marrë asnjë kontakt me atë, nuk kemi fol. E ka ndaluar policia? Po, se pak ditë më parë ai kishte marrë një X plus. E qartë, që të largohej nga Franca. Po. Ndërkohë, e dashur Stefania, unë kam mësuar informacione se ai ka jetuar me vllain e tij në Paris. Po. Ati ndodhe dhe vllai. Por çfarë ju tregoi vllai? Vllai atë ditë kishin dalë bashkë, pasaj ky kishte dalë më mbrapa, i vogli, edhe që aty e kishte marrë njërë në telefon, kishte folur, se unë do të qëndroj dhe pak për jashtë. Pasaj më pakor më bon gara 6:30, që e kishin marrë vllai në telefon që i kishin thënë që Ergusi Ibrahima ndodhe këtu, në komisariat. Por a ka shkuar vllai juaj në polici të interesohej se përderisa vllai juaj tjetër ka marrë një telefonat nga policia që ndodhet Ergusi po. Në polici, ka shkuar ai për ta verifikuar këtë gjë? Po, vajti një ditë, pastaj ja lan për një ditë tjetër, ja lan për sot, son mbas dite do interesohet edhe një herë. Telefoni vllait rezultoi i fikur. Po, është në punë, nuk ka as internet dhe i kishte jo, edhe pak bater. Flas për Ergusin, vllain që ke humbur kontaktet. Telefoni i tij rezulton po, i fikur. Po, i fikur është. Që të jep përshtypjen që ai mund t'i ndaluar nga policia në Francë. Po, pra përderisa ka marr atë X plusin. Sa kohë kishte vllai juaj që jetonte në Francë? 8 muaj. 8 muaj, kishte shkelur të gjitha afatet, le të themi, të qëndrimit në këtë vend. Po. Se njëre mori atë X plusin edhe qëndrovi prap, nuk e se i thanë gjë. Pase ku mori atë të dytin, ju më bëmëzdo kontakt dhe nuk është të ju besoj dyshoni se aji mund të ndodhet në paraburgim, është daluar nga policia? Po. Se na kanë thënë edhe këshu njerëzit e tjerë që janë në Francë, e na kanë thënë që dersa të mbushet avion, dersa ashtu. Ndërkohë kanë kaluar disa ditë prej 3 qershorit që ju nuk keni kontakte me vllain tuaj dhe normalisht jeni vendosur në merak se ndoshta mund të ndodhë diçka me fatin e tij, por mënyrën se si ju po e rrëfeni këtë histori dhe jeni të bindur që ai është ndaluar atë ditë nga policia në Paris, ai mund të ndodhet i izoluar dhe ndoshta mund të pritet dita ditës që të rikthehet në Shqipëri. Po pra këtë duam edhe ne veç të jetë mirë, po le të ashtu, le të vi kur të doj. Unë do mundohem që të marrë dhe vllain tjetër, si quhet vllai tjetër që ndodhet në Paris? Amarildo. Unë do bëj të pamundur që të lidhem dhe me Amarildo, ndoshta ai ka informacione më të sakta se ka jetuar me vllain dhe ai është personi që ka pasur kontakti fizik me Ergus Ibrahimaj. Kështu që unë të falenderoj që të pata në këtë lidhje telefonike dhe uroj dhe shpresoj që sa më shpejt të lidheni me vllain. Faleminderit. Falenderoj Stefania.
Ndërkohë që është historia 26 vjeçarit nga Korça Ergus Ibrahimaj, dashurmish, që po prezantohet ditën e sotme në studion e emisionit Pa Gjurm. Ai nuk ka kontakte me familjen që prej datës 3 qershor dhe familja është vendosur në Merak dhe padyshim ka bërë një denoncim dhe në studion e emisionit Pa Gjurm, por ndoshta është daluar nga policia, mund të ndodhet në paraburgim, pritet të riadhësohet, të kthehet në Shqipëri, në Korçë, pasi sipas motrës sa i kishte 8 muaj që jetonte në Francë dhe kishte kaluar të gjitha afatet, por do të lidhem edhe me vllajin Amarildon për të mësuar më shumë për fatin e Ergus Ibrahimaj, këtë 26 vjeçar nga Korça. I vllai i tij Amarildo mund të ketë më shumë detaje, pasi kanë jetuar bashk në të njëjtën shtëpi dhe për herë të fundit me Ergus Ibrahimaj ka qenë Amarildo ai që ka folur. Dhe e përshëndes Amarildon. Amarildo, përshëndetje nga Tirana. Përshëndetje. Fatkesisht, prej datës 3 qershor nuk e asnjë lloj kontakti, asnjë lloj informacioni për vllajin. Po. Çfarë ka ndodhur atë ditë? Ju keni qenë të dy bashk? Po, kemi qenë aty në shtëpi, pastaj ka dalë pia për të pirë një kafe, do të dalë thonë mërzita, thë, po dalë thë. Dojim, në bas një të dorë, prapë telefon, ku je, ja, këtu jam, thë. Kam dalë, tha. Pastaj mbas një 4-5 ore më marrin prapë me një numër privat. Po? Në telefon. Më marrin telefon. Dhe si u prezantuan? Këtu vllaj. Ndodhe këtu vllaj, tha. Po të qenë qarë vendi, në tha. Atëre, Amarildo, personi që u mori në telefon, da. Personi që ju mori në telefon, ishte policia franceze apo person që ju nuk e dini se kush ishte? Ti nuk e di që nuk e kuptohë, në frangishtë nuk e di. Po si ju prezentua? Vetëm ka që e kuptohë, do me thënë që është vaj jotë këtu, a i ma dha numri këtu. Bëjt fjallë për këtu, për qëfar vëndi? Amarildo? Për çfar vëndi bëhet fjalë? Ata të thanë që vllai jot është këtu, po këtu për çfar vëndi bëhet fjalë? Po nuk e di, për këtë. Nuk e di këtë. Ndërko, ju keni bërë denoncim në policinë franceze. Po. Çfar ju ka thonë policia franceze? Kam vajtur atje, i kam dhënë gjitha emër, mbi emër, të gjitha, po, s'më kanë dhënë asnjë përgjigje në kërkim. Se nëse ai do ishte ndaluar nga policia franceze, në momentin që ti ke shkuar dhe ke bërë denoncimin, ata do të njoftonin, po, që ky person është ndaluar, po, dhe do bëhet riadhësimi në Shqipëri. Po. E qartë, e kuptoj, sepse motra juaj na tha që vllajin e ka marrë policia dhe mendova gjithnjë që ka qenë policia ajo që ju ka kontaktuar. Amarildo, në telefonatën e fundit, teksa ti ke folur me vllajin, ai ishte vetëm në shoqërinë e personave të tjerë? Nuk di, vetëm ka që e pyeta, vetëm ku je, i thash edhe. A ke mundur do ti në përmjet... A ke mundur do t'i në përmjet miqve, shokve të vlajt, t'i interesohesh? Po, kam pytur... Se keni parë, thëmë, t'i gjithë. Vlaj juaj kishtë 8 muaj që jetonte në Paris. Në këto 8 muaj, me qëfar meresh? Unë në të ndërtim. Ndërko, më përpara ishte ndaluar nga policia në Francë. Po, i dhanë edhe një fletë, dhe më thënë të largoshtën. Por, Ergusin nuk ishte larguar. Dinë të pashaportë. Ndërko, ju vetë, Amarildo, sa ko keni që jetoni në Francë? Unë kam 3 vitë. 3 vite? Pra, keni qënë ju që e keni marrë vllajin aty, për ta sistemuar? Po, ju vetë si vla keni dyshime, pra dyshoni sa i mund t'i ndaluar nga policia, apo diçka mund t'ket ndodhur, sepse ju ka mbritu një telefonat anonim, që ka thënë se vla juaj ndodhet këtu, po se ku, qëfar vëndi, ti nuk e mësove kur këtë gjë. Po, jo.
Ashtu. Çfarë dyshoni Amarildo? Po se di, se di kush ishte ky njeri, nuk e di. Se të ka marrë anonim dhe ti nuk disponon asnjë numër. Po. Ndërkohë numri vllajt tuaj qoftë në WhatsApp, Viber apo rrjete sociale që ka patur, a ka qenë përdorues i rriteve sociale, i ka të fikura, të mbyllura? Po. I ka kanë dhe demeli, kam hapur, i kam parë të gjitha që atë ditë s'ka folur as me njëri tjetër. Nga jo ditë, nga jo telefonat do me thani, i binja unë pasa, si më dhanë këtë dajmi, që vaj jo ndodhe këtu, dhe? Po. I rash telefonit i binja, i binë për të nesme, në të nesme pasa ishte dilte i shpër. Ne po e denoncojmë historinë e vllajt tuaj, Amarildo, edhe këtu në studion e emisionit pa gjurëm. Në fakt po japim foton e ti, Ergys Ibrahimaj Dashumish, një 26 vjeçar, nga Korça, që ka humbur çdo kontakti me familje në 3 qershor të këtij viti, vetëm përpara disa jave, le të themi po mbushet muaj, dhe familja ende nuk ka një informacion për të riun. Ai ka dalë për të konsumuar një kafe pas ditën e 3 qershorit, ka pasur kontakte me vllajin e ti, Amarildon, dhe më pas telefoni ti ka rezultuar i fikur, po një telefonat anonim ka mbritur tek Amarildo, ku i është thënë se vllai ndodhet këtu. Nuk është dhënë një lokacion, një vend i mundshëm, dhe nuk dije se çfarë ka ndodhur me fatin e këtij të riu, të këtij shqiptari në Paris. Për gjithë ata shqiptarë që jetojnë në Paris, që mund ta kenë njohur Ergys Ibrahimaj, këtë 26 vjeçar korçar, janë të lutur qoftë anonim të lidhen me studion e emisionit pa gjurm. Keni dy numra telefoni poshtë ekranit tuaj, dashur miq, mund ta shkruani edhe në faqen tonë të Facebookut pa gjurm report TV, pasi ky ri e theksoi nuk ka asnjë lloj kontakti me familjen që prej datës 3 qershor. Ndërkohë Amarildo, ju prisni tashmë një përgjigje nga policia franceze. Amarildo, më dëgjon? Po. Ju prisni tashmë një përgjigje nga policia franceze. Po. Nëse është ndaluar apo jo? Po. Ndërkohë që dhe ne do i drejtohemi ambasadës tonë në Paris, do të nisim një email për rastin e vllajt tuaj për të bërë verifikime pikërisht, me shpresën që mund të marrim shumë shpejt një përgjigje për 26 vjeçarin, dhe urojmë me zemër që ai të jetë mirë. Edhe në qoftë se është ndaluar nga policia, të bëhet riadhvesimi, nuk ka asgjë të keqe. E rëndësishme është që të jetë mirë. Të falenderoj Amarildo, do mbetemi në kontakt. Mirë, historia e Ergys Ibrahimaj Dashumish, ky 26 vjeçar nga Korça, që ka humbur kontaktet në 3 qershor, vjen sot në vëmendje këtu në studion e emisionit pa gjurmë, me shpresën që të gjithë ju që jeni duke na ndjekur, ju emigrantë që jetoni në Paris, që mund ta keni njohur 26 vjeçarin korçar, jeni të lutur të lidheni me studion e emisionit pa gjurmë. Kjo është fotoja e Ergysit, një nga fotot e fundit të tij që na ka vënë dispozicion familja. Kishte 8 muaj që ishte larguar drejt Francës, por fatkeqësisht përpara një muaji, mbushet një muaj, ka humbur kontakte, dhe pse dyshohet se mund t'i ndaluar nga policia, por telefonata anonim që kanë mbritur në celularin e vllajt kanë ngritur shumë dyshime dhe pyetjet e familjarëve, të cilët janë vendosur në Merak, dhe kjo gjë është normale, ndaj kanë bërë edhe denoncim në studion e emisionit pa gjurmë. Unë uroj dhe shpresoj që në ditët në vijim të marrim informacione dhe lajme të mira për të riun korçar. Mirë, më duhet kaloj në reklama, por edhe një herë të nxjerrim pasaportën e Elton Çelës, 39-vjeçari nga Tepelena, sepse kam mbritur një informacion që dyshohet se është parë në bari, gjithnjë bazon nga fotoja, por ende nuk jemi të sigurt. Elton Çela Dashumish është 39-vjeçari nga Tepelena, që ka humbur kontaktet me familje në datën 8 prill të këtij viti. Mbushën 3 muaj dhe nuk dije se çfarë ka ndodhur me fatin Elton Çelës. Në fakt, i riu kishte shfaqur probleme të shëndetit mendor, kishte prerë biletën për të ardhur në Tepelen tek familja, ai ka ndërprerë udhëtimin, nuk ka hipur në tragedin bari Durrës, ka qëndruar në bari dhe dyshohet se ndodhi një situatë rruge, dhe pse policia përpara 4-5 ditëve e theksoi, e ka gjetur, e ka pyetur, e ka identifikuar, ka njoftuar familjen dhe më pas e ka lënë të lirë, por familjarët janë ende në Merak, duan ta gjejnë të riun, ta rikthejnë
vjen me urgjencë në Shqipëri, kështu që nëse keni informacion edhe për Elton Çelën, mos hezitoni dashurmish më njëherë të lidheni me studion e emisionit pa gjurmë, pasi ky ri kërkohet nga familja. Mirë, me këto dy histori, me këta dy të rinj, fatkeqësisht të humbur, njëri në Itali dhe tjetri në Francë, kemi ardhur në fund të kësaj pjese të parë, do ndjekim reklama, vetëm pak minuta dhe rikthehemi bashkë live në pjesën e dytë. Mirë, jemi rithyer në pjesën e dytë dashumish dhe në këtë pjesë të dytë do të flasim për një konflikt mes fqinjve, dhe pikërisht një 58 vjeçare, Fatime Kalaja nga Tirana, e cila ka ardhur në studion e emisionit pa gjurmë për denoncuar problemin e saj me fqinjë, ku bëhet fjalë për një pronë që ajo e zotëron, por ky i fundit pretendon se është prona e tij. 58 vjeçaria Fatime Kalaja ndodhet me mua në studio dhe unë më një herë përshëndes. Përshëndetje dhe mirë se erdhe. E shikoj që ke shumë dokumenta në duar për të na shpjeguar ditën e sotme problemin dhe unë do të gjej me vëmendje denoncimi që do bësh në studion e emisionit pa gjurmë. Unë kam ardhur te ty të bëj një denoncim për punën e pronës time që mua ma kanë marrë pa të drejtë. Dhe konflikti konkretisht me kë person e keni? Unë kam konfliktin me Lulzim Beqirin. Dhe unë uroj dhe shpresoj, zonja Fatime, dua të jem transparente, uroj dhe shpresoj që zoti Lulzim Beqiri ti e duke na ndjekur në këto momente dhe nëse dëshiron mund të reagoj, pasi është Fatime Kalaja ajo që po e denoncon live në studion e emisionit pa gjurmë. Por fillimisht ne do ndjekim një material të shkurtër me denoncimin që ti ke bërë te gazetari Cleo Bello për të mësuar dhe teleshikuesit për çfarë do bëhet ky denoncim sot live në studion e emisionit pa gjurmë dhe rikthehemi për të dëgjuar 58 vjeçaren. Fatime Kalaja nga Tirana prej vitesh vazhdon të ketë konflikte me fqinjin e saj për shkak të një çështje pronësie. Bëhet fjalë për një pronë me sipërfaqe 3000 metra katror që 59 vjeçaria pretendon se është marrë pa të drejtë nga fqinjin e saj. Sipas një dokumenti notarial, figuron një akt shitblerje midis familjes Kalaja të fqinjit të tyre. Fatime pretendon se nuk ka qenë në dieni të këtij dokumenti dhe as të ketë firmosur për shitjen e pronës me vlerë 2 milion lekë të vjetra. 59 vjeçaria akuzon fqinjin se ka falsifikuar firmat dhe akti shitblerjes është i pavlefshëm. Ata nuk kanë mundur të gjejnë gjuhën e përbashkët për të zgjidhur konfliktin. Fatime është drejtuar edhe institucioneve, por sipas saj ende nuk ka marrë një zgjidhje. Konfliktet mes dy palëve ende vazhdojnë dhe 59 vjeçaria ka bërë edhe një denoncim në komisariatin numër 6 në Tiranë. Fatime Kalaja, ndër të tjera, pretendon se është kërcënuar edhe nga avokati i fqinjit të saj. Këtë ajo e ka dokumentuar edhe nga regjistrimet që ka bërë në telefonin e saj. Konflikti që e ka zanafillën në vitin 2003 ende nuk ka marrë një zgjidhje mes dy familjeve. Debatet për pronën vazhdojnë sot e kësaj dite, ndaj 59 vjeçaria ka mbërritur në studion e emisionit pa gjurmë për t'i bërë një kërkesë fqinjit të saj. Bëhet fjalë dashurmish për 3000 metra katror te katundi i ri në Yrshek që zonja Fatime Kalaja, kjo 58 vjeçare që ndodhet me mua në studio, pretendon se është prona e saj dhe është marrë në mënyrë të padrejtë nga fqinji i saj zoti Lulzim Beqiri. Por çfarë ka ndodhur konkretisht, unë do pyes zonjën Fatime për ta kuptuar më qartë. Bëhet fjalë për 3000 metra katror tok. Po. Kjo tok është ar. Po, tokare. Tokar quhet dhe është në emër të burrit tim Petrit Kalaja. Si e zotëroni ju këtë tokë? Atëherë nëna e ka dhënë shteti në 7501. A me ligjin 7501, po. Që un kam edhe aktin e marrjes të pronësisë. E qartë, dokumentat cilat regjia do na ndihmoj sepse na i ke vënë dispozicion, po. Dhe un këtu e kam të burrit tim të pronë, 3000 metra. Është pronë që e ka bashkëshorti juaj. Por, Lulzim Beqiri ka qenë sekseri katundit ri. Në momentin që ju e përfituat këtë tokë, e morët. Po. Çfarë ndodhi më pas? Na vjen Lul Beqiri në shtëpi. Po. U bë sekseri katunit. E qartë. Edhe thotë që ju këtë tokë nuk do e merrni, thotë. Po nuk u bote fjalë për këtë. U bote fjalë për një pronë tjetër. I 153-shin. E qartë, po? Dhe thot, të pranë ju nuk e merëni, thot, po, shiteni, thot, 7 milion lek.
Atëherë ne vendosëm me shitëm 7 milion nuk e mohoj. Po që një pronë unë e kam shit të Lul Biqiri. Po për kë pronë bëhet fjalë? Tani, neve unë mora një shtëpi, isha në pallat, mora një shtëpi private, ta rregulloj. Po? Para 10 vjetëve. Dhe shkoj edhe bëj aplikime në hipotekë për këtë 3 lymshin. Që ta shes dhe të bëj një shtëpi tamam. I kam gjithë edhe i kam lënë edhe ca në shtëpi. Aplikimet e hipotekës që më dilçin bosh. Atëre, të lutem, do më japësh më dokumenta ndërkohë që ti flet dhe unë dua ti shfletoj dhe për të parë se çfarë dokumenta është sjell sot në studion e emisionit pa gjurmë. E dashur Fatime, ndalimi këtu. Lulzi Beqiri ka ardhur mbanesën tuaj dhe ka kërkuar që të blinte një tok. Po. Për këtë tok bëhet fjalë. Për një tok tjetër i 153-shin. Bëhet fjalë në prosit të kujt ishte kjo tok? Të burrit tim. E bashortit tuaj. Po. Pra, një dylym tok. Bëhet fjalë për të njëjtin vend ku ishin këto 3000 metra apo vend tjetër? Jo. Ajo është ke rruga Rinasit. Kjo është në katun mrena. E qartë, ju e shitët këtë tokë? Po, i mora unë 7 milion lek. Por, para 10 vjetëve, unë shkoj të marë, për shemë të bëj aplikimet në hipotekë, nuk më dilqin bosh. Jo më bjerë këte, jo më bjerë atë, më dilqin këtë. Atëhere, shkoj ke dhoma noterit, është e bloku, se më ndresun, se dhe ne nuk dim. Atëhere, unë këtu kam një kontratë shqiblerje. Po. Por, këtu në kontratën shqit blerje, bëjt fjalë për tokën që ti pretendon që është e jotja, por ti e paske shqitur. Prej 3000 metrë katorë. Po, pra, po, unë s'kam shqit gjo. Po, ti ke, për qëfar keni firmosur ju? Jo, kjo është tjetër. Ate e kam shqit, i kam marrë li këtu nësaj. E dashur, Fatime, me sa po kuptoj unë, ti në mëndin të ndë ke pasur së kur do shesësh atë tokë, por ti ke këtu të kjo kontratë shqit blerje, që ti ke firmosur. Janë firma falco, i kam bo dhe ekspertizën e ke aty. Këtu ledzohet qartë me lidhjen e kësaj kontrate me nënshkrimin e XY-lonit, shitja e pronës prej 3000 metrë katror, e ndodhur në katun të ri, Tiranë e regjistruar me gjitha me emri Lulzi. Është rrugarina si ajo një dylymshi, kurse kjo është në katun të mejnë. Po këtë kontrati ku e gjete? Këte e kam gjetë këdhoma notera dhe të bloku. Po, ke shkuar ati? Ka ndresu neve, se ne nuk dishim. Shkoni atje dhe shikoni, qarë prone ka shqitë për tritë kalaja, burim. Po. Shkojmë atje dhe në del kjo. Po prone në Rina, se ishte e shqitur dhe jo? Jo, në ka dhonë vetëm këtë. Pra, prone... Këte në ka dhone? Sepse është... Pa. Nuk e di, do me thënë, është e dhimshme nëse ka ndodhu që ata... Po. Ti ke shqitur një tjetër prone dhe a i të ka falsifikuar firmën dhe të ka marë prone në tjetër. Po dhe atë tjetërën e ka dikush tjetër që unë jam gjyqë akoma me atë person. Jam gjyqën më atë, sepse qënat e mi nuk kanë qenë, në 2003 nuk kanë qenë shpi, kanë qenë Greqi. Kuptoj, ku i mori firma ta i, që më mori dhe 3 dylym tjera? A jetë akorti me zotin Lulzim Beqiri? Ka, kam bërë debatë dhe ke dhe dënëncimet aty, kam bërë dhe ekspertizën e firma dhe ke atë. E qartë, po? Dhe delë që nuk janë firma tona, me 3 dylymshin, dhe kam bërë dhe dënëncimin drejtori policisë e krimi ekonomikë. E qartë, po? Por, mu më kalun 10 ditë, 10 ditë që duhet shkosha në kosha. Po, nuk mund e do të, mërda fateve. Po, sepse neve na vinë edhe letrat me vones. Po, stjeri... Por, me vetë zotin që Lulzim Beqiri, që tashmë është pronari kësaj toke që a i si pas saj kontrashtit bleri është pronari me këtë dokument që unë përshikoj. Ti e ke takuar, ke fornë nga afer? Po, e kam taku, se e kam afer. Qëfar të ka thonë? Sepse... I kam thonë, që Lulzim qam ke bo? Më trego qam ke bo? Qa prone të shita dhe qfar prone më ke marë? Qam ke bo? Po? Më ofendoj, ndër të shpiz vetë, unë i kam në telefon filmume të gjitha. Si u ofendoj? Më ofendoj. Me fjallë pista. Ti shkove dhe... Te dera i kam shku, se e pash, sa i nuk rinë këtu më jo deta, a i rinë Francë. Por si e zbulove ti që kjo tokë ti ishte marrë në këtulloj forme? Po se dija unë, unë prani i mora letra më dorë dhe shkova. Ti thësha që më ke bo. Jo, si e zbulove, që kështë ndodhur e gjitha kjo histori? Po, boja aplikimet unë në hipotekë dhe në dilqin bosh. Dilqin, jo bjerë atë plan vendosjen, jo bjerë rivelimin, që janë këto. Ishar, ti po bëshe gati që të bëjë dokumenta për të shqitu pronën. Po. Ndërko mësove në hipotekë që ti nuk ishe pronë, sa të pronë e kishe shqitur. Nuk e mësove, e mësove të dhoma e notereve. Po. Ashtu. Mësove që atë pronë ti e kishe shqitur. Se kisha shqit. Nuk kam shqit gjohon,
se si ma ka mora jedi. Atëherë unë i them këshu, që me që jemi komshi, hajde të mërë mi vesh. Po? Nuk bindet, mojo deta, nuk bindet. A i ke denuncuar? E kam denuncu, erdi policia, të dera, që unë e kapa aty, ndër. Dhe i thash, ore, do m'japë shpjegim, se ishte e dyta herë, do m'japë shpjegim apo jo? Më fendoj, u fut mre. Ju më thatë pak më parë që këto firma të vendosura të kjo kontrat shqit blerje, janë falso dhe kjo gjë u vërtetua. Po, si u vërtetua? Ja, ku e kjetë. Mund ma shpjegosh, mund ma thuar, si e vërtetuat? Kalamajt janë morë me këtë, sa unë s'ja morë me ekspertizën, e këpëta? Doa them që jeni njësur rrugës ligjore. Po. Keni ndjekur sancas gjysore dhe e keni fituar atë gjyqë. Jo, nuk e kemi fitu. Po, në momenti që dollën firmat falso... Po, jemi në gjyqë, më jote, jemi në gjyqë, në përqesë gjysore, po, jemi në përqesë gjysore. Jemi në gjyqë, dhe firmat i ke aty që i kemi bo? Po. Edhe i thejmë unë që qam ke bo, më lutë me mi verë se jemi komshit. Qam ke bo, një pëshpegim, prapë më ofendoj, thira policin, erdi policia, e mylli e oma derë, që unë mrejna ke nona vetë nuk kam ju, unë e kam kap në rrugë. Në rrugë e kam kap, se ishte me magiza i se kap do hikën, e kupton? Vjene hikën, e tash i është në plajaj, unë zdo të fusë kalamit në shërë, e në kupto se kam 4 quna, o gjyna. Jo, dhe dikësh anën ligjore, unë të përshëllon, o gjyna për i zotit, unë me zi kam rritë, me zi kam rritë, o dita, e di gjithë ka tuni, me zori kam rritë fmitë, pëse ti fusë në shërë? Nërko që unë po mundohem të shikoj dhe të shfletoj të gjitha këto dokumenta, por... Tras policin, numër 6, komisariati numër 6, erdhën. Si sa jo ju kap? Po, ajo na kap. Erdhën, pritën aty për jashta, i dolin ona vetë, i tha, lullin, tha, nuk është këtu, tha. Tha shmrejna e ke, tha, i tani, me mu depatoj, tha, e ke mrejna. Jo, tha, nuk është. Jo, po pritë se do dali, jo, po pritë se do vishet, jo, i kam i filmimet telefonikan, se e kam i filmu, të gjitha. Momeni që ju ka ofenduar. Edhe ofendimet, më të shumë. Duke bërtit mrejna. Dhe pytë nonën e vetë kush është ky, se doli djali imi dyti pasaj. Tha kush është ky, se qunat janë rritë, ta kupta. E qartë, por nuk keni pse të hynë në konflikte, pa, se nuk është normale, ti e ke denoncuar në për institucione, je në proces gjysor, ka ardhur në studin e mësimit Pajgjurë, po e denoncon live, e në Luzim Beqiri që të ka marrë pronën pa të drejtë, të ka falsifikuar firmat, nërkoj që ti i ke shitur një tjetur pronë, a i me ato firma ka marrë dhe ka ndruar kontratën e shqit blinis dhe ka marrë dhe pronën tjetër. Dhe pronën tjetër. Unë jam fukareshme, unë e kam burin 68 vjetë shko puna, pos punoj a i nuk hajun. Am kupta, do thusht i ke quna, quna ka familit e veta, nuk mund t'i bin qafë. E dashu Fatime, edhe në qofë se je pasur, kërkoj drejtën time. Ajo që është prona, jote është e joti, ajo që është lullëzimit, kërkoj drejtën time, nuk ka lidhje këtu, e kuptu i qartë. Unë uroj dhe shpresoj që Lullëzim Beqiri të në ndjeki, dhe të në telefonoj ditën e sotme. Është rëndësishme që të kemi dhe zërin e ti. O, dita, unë e kam pru edhe policin këtë dera shpis, edhe nuk doli, dhe policia nuk ju një mrejna, nuk e di si janë ato procedura, atë e kam shku në komisariat, kam bo denoncimin, e ke aty. Po, e qartë, e pash denoncimin, që ke bërë? Në orën 7 darkës, e merë avukati vetë, me mbjemër, e ke aty sës... Avukati i Zotit Beqiri? Po. Ju merë telefon, po? E merë telefon djalin, dhe i thot jam avukati Lul Beqirit. Shli dhe keti më vlaj, i thot qoni me mu. Jo, po të vishtë të më takosh, s'kam pun me ty, on, ti... Mbron atë, jo mu, s'ke pun me mu. E në që se të ta mbrosh, mbrojnë gjukati, ta qoni. Dersa e nëzori qoni nga vetja. Ate e të nesmit, jam bën gati unë, mora numërin e telefonit që ja kështë marë qoni në telefon, e qartë po, dhe i shkoj. Në zyrë. Jo, nuk e disha ku e kishtë të zyrë, asë nuk e një fshë si shkoni të akon, po. Pa, shkoj në prokori, të prokoria e marë në telefon dhe i themë, zotëri quen Fatime Kalaja. Ti e avukat, se s'pon për më prezentante. I e avukat, po. Ke marë familje Kalaja në telefon? Jo, po s'kam fol me ty. Ore, ke marë familje Kalaja, po jo. Unë po të presë këtu, ku je, filan ven. Do vim, thamu, vetëm për respekt, thamu. Oke, hajte.
Për në momentin kur unë jam taku me atë, më ka thonë që ti ke bërë gabim, ke hyrë ke shtëpia nonës Lulbiqir, që unë nuk kam hyrë fare. A ta akuzon që ti ke hyrë në banesë? Po, më akuzoi avokati Lulit. Dhe i thash, kush je ti? Unë jam avokati Lulbiqirit. Të ka bërë denoncim që ti ke hyrë në banesë? Jo, e thonë të ky, se unë... Po, a ka denoncim? Nuk të ka bërë një denoncim? Jo. Vetëm fjallës që dhe fjallet avokati. Fjallët ati, atërë kur a i fashu, unë zora telefonin e filmosha. Në momentin që unë i kam filmimet aty, më thotë mu, thëtë pse në zora telefonin. Po të filmoj ty, thashtë të ti, fjallë apartë, thashtë më akuzovi që unë kam hyrë mrena, ke nona Lulbiqirit, që s'kam hyrë, thashtë unë e kam kap më rrugë. Një, thashtë. E dyta, thashtë Jo, po, unë një përkëshu përshaj, a ke zyrti, thësh? Se më tha, hajde ulemi në lokal. Ke zyrti, zëtri, thësh? Po jo, është më mirë, jo, thësh, nuk është më mirë, se unë jam njësë për këtë zyra jote. Nuk jam njësë në për lokalet, thësh. E qartë. Në momentin që më ka fut diri ke hyrja palatit dhe nanë qesor, e hapja në qesorin, aty u këthy prapë, më kërsënoj. Kush, avokati? Avokati, po po. Të më bërtit mu, thash ore, mos bërtit, thash. Unë nuk të kam frikë, thash ty. Ti, thash, jenë shkelje, nuk jam unë, thash. Ti mund brosh Lulbiqirin, po jo mu. Ske lidhje me mu. Unë kam avukatin tim, ka ardhë avukatim, të ka... Ka marrë në telefona, po jo. Unë këti gjuhën që a i ka përdurë me ju, zënja, Fatime, por... Më qojnë rajon, ke treshi. Ju denoncoj. Po, më qojnë rajon. Po? A tjenë rajon e mori dhe shquni, se i thash shquni, se më prisë Thesh, mami, thesh, onin po shkojnë rajon, thesh, me zotrin, thesh, po ti më su po merak, se të shido më kërkot dhe djali. E qartë. Ta është, vjen djali aty dhe bërtetë, gjitha ato, mi fjalë, fajera avukatit, sepse s'kishte punë me na morë neve në telefon. Po qëfar ndodhi në rajon? Në rajon e futën e pytën atje lartë, a i thotet që me hinqi filmimet. Këte pretendoj a i. Ju denoncoj në polici se ju e kishë filmuar dhe i prekur dhe cënuar privacin. Po, në dokument aty e ke që Fatimia ka filmu vetëm rrugën, jo zyrën. E kupton të shi? E qartë. Edhe doli blofaj. Që Luli nuk më del për para. Unë kërkoj për Lulit. Një balafaqim. Një balafaqim. Se doli dhe vlaj vetë aty dhe tha qunit. Tha, largohoni, tha, se unë do merën veshta, edhe nga ora gjashta, do të ja përgjigje. Tha, tu bashkoj, tha, mi fjallë të merën mi vesh. E qartë. A i asë në orën gjasht, asë në orën shtat, vetëm në orën shtat, darkës ka morë avukati Lulbiqirit. E kuptoj, që nuk u bë kura i takim. Që nuk u bë. Ndërko, atë pronë që ti e ke pasur prej 3.000 metrë katror, që tashmë me dokumenta... Që ne i kemi këtu, është e lulzimit, lulzim Beqiri. A i atë tokë, për shpare shtë zonë? Shikoj e pak në fund fare 2 milion lekë, që a jam unë? Unë si jam fare, ditë 3.000 metra. 2 milion lekë? 2 milion të vjetra? Për këto lekët, kura i ti ka dhënë 7 milion? Jo, nuk mi ka dhënë. Si ti ka dhënë? Në përmjet bankës, në dorë? Jo, mi ka dhënë, ja ka dhënë qunit me një gazetë, që i kështë në dorë. Kaqë. Që ti nuk e verifikon do? Jo. Për qarë për të verifiku? Për këto? Jo, është më rëndësishme që ne... Nuk ka marrë lek. Për tre dy lymë që nuk ka marrë lek. Asë nuk e disha fare. E disha që unë e kam tre dy lymë që, do të ashes... A i sot e shfridzonat të tokë për qëfarë? Se është tokare? Nuk e di. E din a i që e ka shqit. Ndërko ti nuk shkon do të pronaj, ote? E ka botë copa, o deta. E ka shqitu? E ka shqit. Pra i e ka shqitu pronën time? E ka shqit pronën time. Dhe shko, Francë, Shqipëri, e ke muj për muj. Unë i bëj thirje dhe shtetit. Që qarë bon shteti një kriminin, ashtu e qujun, që mund ka vjetë pranën, edhe a i ka qeni Hemburg. Bashë me kryetarin e komunës e këta. E qartë. Ashtu. Se nuk është vetëm me mu, a i është me shumë. Po unë kërkoj drejtën time. Kërkoj drejtën time, o dhe ta. Nëse a i është duke në antjekur, sepse... Do duhet të nga telefononte, por shkojmë dretë fundi dhe nuk e kemi telefonatën e ti. A i dhe telefonit, numërin e telefonit nuk ja dha njëri policisë. Por, nëse a i është duke në ndjekur, ke diçka për t'i thënë, ti kërkoj një balafaqim, s'ke mundur do të flasësh, qëfar do i thuash nga kjo studi? Unë i kërkoj Lulbiqirit të balafaqot me mu për tre dylymshin. Qarëm ka bo tre dylymshin. Ku është? Mu ma dha shteti, unë nuk e vodha. Shteti ma dha.
A i ma vodhi. Dhe unë e kam për balën dhe ta. Jeni fqinjë. Sa herë vjene unë nuk dërin rrugë. Se kur vjen Lulbi Qiri. Apo jo? Ma vjen keshë që ndodhin këto gjëra në vendin tonë, në Shqipëri, në fakt më keni asë para se fundit, Zonja Fatime, që keni probleme me pronën, por unë rojë dhe shpresoj që lulëzimi të nëndjeki, të kemi reagimin e ti për të qënda unë transparente, por ajo që ti ke nisur rrugën, betejen ligjore, je nisur tashmë, je në proces gjyqi, këtë gjithë duhet të vazhdosh. Kjo është shumë e rëndësishme. Unë jam duke vazhdu, po i kërkoj Lulbi Qirit që të merret vesh me neve. Të merret vesh me burrin tim, nuk do me mu, nuk do me çunat, mori vesh me burrin tim. Ballafaqohet me burrin tim. Nëse ai do na telefonoj dhe do ja kërkoj të ballafaqim, unë patjetër Zonja Fatime do të. Dhe këtë tjetrën ndeta do të them. Po. Që unë i kërkoj shtetit që këto njerëz që vjedhin pronat e tjerëve, këto çfarë bëjnë? Ndahen me gratë, bëjnë divorcin, edhe pasurinë e vetë ja hudh grus që unë jam e ndame me grun. Nuk kam gjo për sipër. Kupta? Gjithësi, e kuptoj logikën që do... që pëthuaj e Dashur Fatime. Se unë i kam kapë edhe grun, në rrugë, i kam thonë, zojnë, kam më si ti thush burit të atë të këtu? Ja ku e ke gocën, thamë. O s'kam punë. Por nëse lulëzimi do të ndjeki këtë emision dhe unë jam e sigur dhe nëse nuk është duke në ndjeku live, a i do njoftohet nga familjarët e ti, do e shikoj kërë emisionit i dhe në kanalin tonë në YouTube, nëse do kemi një reagim të ti dhe a i kërkoni përbalje, pa tjetër, unë do të aftoj në studio, do marim dhe avokat dhe për të folur dhe për anër ligjore dhe uroj të bëjt me mira, Zonja Fatime. O deta, a i të më dali balë për balë mjë odet, unë e kam thonë në ndritorit policisë e ke aty, ke krimi ekonomik, ja kam thonë. Ma bjerë këtu balë për balë, që unë jam shumë e pastër, që unë nuk i kam dhënë tre dylim tokë. Mu ma ka vjetë, ma ka marë. I bëjë thirje kasharive, se janë tokat e atyre, të babalarve të atyre. E qartë. Shtetin a i dha ne, mos kujtojnë se ka shitë Petrit Kalaja tokë. Petrit Kalas ja ka morë Lulzim Biqiri, të ngrejnë kasharit ja morin, se e kanë pronë e babës vetë. Uroj të zidhet këj konflikt. Unë nuk kam marrë gjë. Unë fukaresh kam qenë fukaresh të ngellëm. Po vetëm vjeni natë, pse? Zonja Fatime, unë të falenderoj që të pada sot në studion e emisionit Pa Gjurë, mund të dha shkollën televizive për të bërë këtë denoncim, uroj që Zoti Beqiri të reagoj të kemi një përbalje atë që ti kërkove në studion e emisionit Pa Gjurë. Uroj të bëhet me mira, të zidhësht të problem. Të falenderoj që të pata. Falenderit, Odeta, po edhe unë atë kërkoj përbalje. Të bërbalet me neve. Pa i dela ty të shpia, ku që janë këto? Uroj të ndodhi kjo përbalje. Mirë, ne po shkojmë drejt fundit, unë do të njoftoj Zonja Fatime për gjithë shka nëse do kemi një reagim të Zotit Beqirit. Falenderoj që të pata sot në studiën e emisionit Pa Gjurë. Dhe këshu dashur miq me historinë e Fatime Kalaja, ne kemi ardhur në fund edhe për ditën e sotme, për të ritakuar sërish të bashkë, mos haroni Pa Gjurë në vjen çdo ditë nga ana të premte, po shkojmë drejt fundit të sezonit dhe këtë muaj jemi dhe në 31 korik e mbyllim Pa Gjurën për të rikthyer në shtator sërish. Faleminderit që më ndoqët sot, miropafshim.